Dasma dhe ahengjet familjare mund të anulohen për këtë vit. Por pse si pas Labinot Tahirit, kjo është një padrejtësi. Në rras se i bëhet hile vetëm sektorit gastronomis ose stradës, normalisht që reagoj për protesta. Ka kolegë që s'ponën, hiç fare, s'ka asnjë darsëm, ai mund të mos më përkrasë se si anin. Sa dasma janë organizuar në Kosovë gjatë sezonës së verës dhe cilë sektor ekonomik do të preken më së shumti? Para dite, pas dite, do të ka restorante që i ka dy dasma brenda ditës. 10% e çati çarkullimi është realizuar pikërisht prej këtij sektori. Edhe te fotografia, komi dëmtu shumë fotograf, komi dëmtu shumë staff. Ndiqeni sonte nga ora 22 diskutimin në ndrimin e natës për ndikimin zinxhiror ekonomik që mund të ketë anulimi i dasmave.